Sukses e për fitoren. Falënderit. Si ishte ky takim për ju? Si u përjetua kjo ndeshje dhe sa e vështirë ishte që ju të hipotekonit 3 pikë nga ky takim? Ndeshjen e për javën e kaluar një fort, e dinim që do përballemi me një skuadër një fort dhe sistore si është Egnatia. E dinim që Egnatia sinon që të rrisë sa më lartë në zonën europiane. Mirë po, sa i përket sa i ndeshje, ne u përgatitëm mjaftë mirë dhe si që pam ndeshjen kaluam në avantazh shumë herët ne skuqëllim, pastaj skuqëllit e penaltia, pastaj edhe goditja Alanit që shumë shpejt e bëm edhe 2-0. Sa i përket golit Egnatia, si që një gabim pak ati të zona, janë ishte pak zona, u vendosëm pak keq dhe na bënë dhime një. Ilirit, në fund të takimit, në fund të takimit, i ke andaj djathas, kishe një ras mirë më duket. Ishi 3-2, doje i re aq fort, doje të çaje të portën kundërshtare. Kishe shumë zgjidhje më të mirë pasimi. Qa kishe në tërmënd në atë moment? Qa dojë të bëjë? Dojë të bëjë në i gol spektakolar? Jo, të regoj drejt, isha mjaft, isha shumë i lodhur, isha në atë moment, se ishte edhe fundi takimit, dhe edhe nuk i dëgjova shokët, se më kanë thirë në atë moment që të pasoj, i po e vendosa ashtu që të gjuaj, e kisha dhe shirë edhe me bo gola, jo kuptohet, e pak edhe para ati rasti, kisha dhe një rast tjetër ku ajt pasimi nuk ishte i sakt për patrit. Ju vetë keni luajtur te Egnatia, ishte një ndeshje me emocione, me kujtesa, me një përzierje ndjenjash. Po, ashtu është, kam luajtur normal që ishte gjashtë muaj te Egnatia dhe kam kaluar gjatë 5 muaj, 6 muaj kam kaluar mjaft mirë te Egnatia, kam pas një gjithë në sezonin mjaft mirë. Mirë po pas si dolat prej te Egnatia kisha një ndim që më mbajti pak jashtë një 3-4 muaj dhe ku vendosa të bashkon të Merzenin të fazën e parë të kampionatit nuk kanë qenë atë më kujnë më të mirë. Por tash është mirë të tua. Keni në i pytje më studio, Aliu? Po? Po. Njërit, më mbrëma dhe suksese. E të mundur u gjerë. Kam përshtypjen nga kronika që edhe nga raset që pash. Më duket se mbas minutës së 70 mos keni bërë një rivendosje taktike në fushë nga një nga mesfushorët tuaj me tipare Sulmusa e kthyet si tipik numër 6 për para mbrojtjes? Apo jam gabuar? Jo, këtë drejt, për shkak se këtë ndeshje kena patur shumë mungesa dhe normal që duhet të rezikoni në ato pozita, edhe unë kam luajtur më shumë në krah dhe kam luajtur në gjithë në takimi, kam luajtur si mesfushor qendror dhe ishte momente që Alan është kthyer si edhe Ami Kalimanovic është kthyer aty mbrapa si mesfushor defanziv për shkak se ndjeshin mungesa që i kishim në këtë ndeshje. Faleminderit. Okej, tani, shikoni nga Europa, apo do një të qëndroni përsa i përket siguroni matematikisht këtë loj raportim i distyre ekipeve, njerës duan të shikojnë Aliu, se do apet dhe si pytje më pas, shikoni tashmë nga Europa, apo do një të siguroni matematikisht qëndrimin? Jo, tem të drejtën e qëndrojmë e kam në tokë dhe mendojmë se objektivi jonë kryesor është për qëndrojmë në superiore. Po? Tash nuk do të temi se jena në mes tabeles, dhe shifet se tabela është njeshur dhe në gjithitore mund të arrisht e vendit dhe vendit tret ose në di humbje jenë zonën e fëtokë. Po, kryesor e objektivi jonë kryesor e këna cekës, si shme lojtarës si dhe stafi teknik që objektivit kjesor është të këndërmë në superiore. Ku përjetohet më shumë futboli fort, në Shijak apo në Rogozhin?
them drejtën e thom me gjithë zemrës në shijak, në shijak edhe atë jam... Okej, dakord, dakord, edhe në Rogozhin naturisht ka investime, gjitha me radhë, po e kësha më shumë, ku ka më shumë tifoz, duhet të thoja? Më shumë tifoz si që shijet të gjithon deshe, si mrenta në shtëpi, si jashtë kena patu shvlumët ma të tifoze që në përkajnë maksimum. Okej, të falenderoj për këtë ndërhyrje, ishe kënaqësi që ishe në Ora Sport. Dhe më faleminderit, durojmë suksese. Faleminderit.